Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni. Kam një pyetje për kryeministrin e Shqipërisë, zoti Edi Rama. Po. Çka kërkon të mandatin e tretë? Dhe çka të bëj? 80 s'ka bërë asnjë gjë për shqiptarët, zoti Bashkim. Pensionistat nuk kanë ngritur pensionin. Me pandemin se ka menaxhuar mirë. I kanë lënë lekët njerëzit për spitalet. Në dëgjoj, zoti Bashkim. Jo dëgjoj. Dhe varfëri. Tu në Skrapar kanë mbaruar gjithçka. Mirë po flisin nga Skrapari. Po, në Skrapari. Si është kjo situata parazgjedhore atje? Shumë mirë gjë tani, më ndërroson Benab Nonaj. Ja, nuk po them se kush do fitoj, po si është situata, ka pasur tensione, ka pasur... Apo, jo, nuk ka shkuar, tensione, por... Ka shkuar paqësisht të gjë. Zoti dhe Monika Kremadhina ka sjellë një djalë shumë të mirë, një doktor, e quajnë Benab Nonaj. Qartë. Unë shumë djali mirë. Qartë, mirë. Më së këthejmë në fushat tani. Ju, majeni sekret votën tuaj. Po, sekret mund të mbajmë të bashkin, se shumë djali mirë. Vjena i familje mirë. Qartë, jo, shumë mirë, kur janë njërës të mirë në lista, po. Unë ju falenderoj që s'ilni me një bëndë tuaj, jemi në apsirën dedikuar të rësish zëri të qytetarve. Urdroni, mirë mëgjes. Urdroni, lutem. Përshëndetje. Po, ku kanë më të mjese Edi Rama, kësa mërë burë dhe, pa e zote? E? Ku kanë më të mjese Edi Rama? Po, vazhdo një flisni. Po, të këshë gjene i tjetër e do kështë në kështë marë lumë i fara që Shqipërirë. Ashtu beson? Po, shurës. Ajde, shëndet, parëndere. Këru pashim bashkë, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëgjes. Mëgjes, zote pashim. Urdroni, lutëm. Jam një banon nga Izberishi. Nga Izberishi? Tu jem disa palate pa hipotek. Po? Dhe për që dhjetë të ndanë e s'fulli fare për të tjetë. Por ajo që është në nevërishtë, i kanë këtyrë garajët, magazina, gomës, në talën dretimi, qatë të mund dhëllë dhe në futë është dhëtë. I kanë matë të në disa, do të pagujsh prapër dhe garajë jëtë. Ne nuk dim kur të drejtojë për të problem, se salën që të futë në garajët tonë, kërkëm dinë. Faleminderit edhe ju që sillni problemi që ju shqetëson, jeni vetë që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e madh të këtij mëngjesi. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, po ti bashkim. Po. Ai Spartan Xhela, afu e ka dëgjuat atë kandidatë për deputetë në burr. Çfarë ka bër? Afu e ka dëgjuar, afu ka dëgjuar që ka thënë se ka pas mira në Verozha. Ha, ka dëgjuar Luleta Bozon, thoni. O, kërë Spartak në gjelë arbur, kërë Spartaku, a fërë ka të dëgjuaj. Po pëse kërë pyetje për Spartak në gjelë? Kërë Spartak në gjelë, pra që... që aji... a ka bë burgaj. Kërës ajo bozo fa aji, ata që i ka në shke ligjin e në Verozha i ka dënu. A kuptan bashkim? Po pëse prisi nga Spartak në gjelë, a përgjigjën nuk po kuptoj. Po Spartak në gjelë, se Spartak në gjelë ka dalë kundër djatës. Në zoti bashkim. Qartë. Jo, nuk e pëjti minut, zoti bashkim. Po, flisni. Se e komunizmi ka prish kisha, ka prish gjamia. A kupton? Qartë. Feja katolike pas a shke ligjit si pas asaj kandidatës për deputete, edhe ka prish kisha dhe ka prish gjamia, zoti bashkim. Edhe ju si media vjen me denu hakin e saj. Unë i baj fi, a po më dëgjën? Ju dëgjën, pra, dëgjën, pra, po mësisht e media, ju s'kishtë për t'i dëgjuar më opinionet e saj. Du me dalë medjavët edhe me denu akin e saj. Aja s'du të marrin pjesë fare në parlament, zoti bashkim. Qartë dhe mendimi juaj. Jo, zoti bashkim, po ju si media s'ka vitë fare me marrin intervjisat e. Aja po në njallë komunizmin edhe i herë, zoti bashkim. Mirë e qartë, unë ju falenderoj dhe juve që s'ilni dhe ju revoltën tuaj, ndinjatën tuaj. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem. Ju lutem flisni. Presim dikë tjetër atyre. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe sot dësha të trajtoj problemin e vlerave që duhet të publikohen në media të shkruar dhe në media televizive për para antivlerave të politikës aktuale shqiptare. Po, një temë shumë e rëndësishme kjo, urdhroni, flisni.
E qërem bej vloran kujtimet e veta politike thot në një vend ku morali dhe vërteta nuk quhen, nuk janë morali dhe fjale e than nuk quhen vlera, a i kom vuan pa diturin, vuan urrejtjen, vuan inate. Ta? Kurse po të quhen vlera, morali dhe fjale e than, a i popull shef dritën e ndryqimit, përparimit, zhvillim. Tani, para ty t'ish u shun nga kjo jetë sekretari i përgjithshëm i shoqatës Burgosër të ndjekur politikë Shkodrës, ndryqimuaj. Ta? Një individ, një personalitet i cili gjatë 30 vjetë demokraci, mas i kthej nga internimi, mas i vdiq babaj në bukë politik, mas i u pushkatu gjagjaj, mas i vlezit dhe kushit i banë nga 10 vite burë, a ju përkushtu vetëm qeshtje se dënimit krimeve të komunizme dhe pasqyrimit tyre. Me erdi qudi i dashur bashkim të gjithë gazetat e qova njoftimi e këti personaliteti dhe asë njëra nuk e botoj. Të gjithë fillum të botojnë ato të luftës që kanë vdekë, kanë rae. Dhe më thanë, akoma vazhdojmë historinë e komunizmit, të respektojmë vetëm atë luftën dhe qëfar kanë qënë kundra komunizmit, mos të respektohen dhe mos vlerësohen. Unë mendoj që duhet që shtypi të kthej një qikë më ndryshe vlerësimin dhe i vlerave të komit, se do t'i shërbej shoqërisë për të ardhmen. Në ndryshen qovë se shoqëria nuk do të nderoj vlerat, a jo shoqëri nuk ka të ardhmen. Dhe këto mendova të ndajë sot në emisionin tuaj. Edhe unë ju falenderoj që sillni këto mesazhe të rëndësishme në ditën e sotme. Vazhdojmë telefonatat me të tjerët. Urdhroni më mjes. Urdhroni lutem. Mirëmëngjes. Presim telefonatën tjetër, urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju përshëndes për emision. Faleminderit, urdhroni. Unë jam shumë i prekur kur shoha kokë kuqen në jata, si quhet ajo. Tani, ajo është një mjeke në krye të detyrës? Një mjeke në krye të detyrës kur dëgjoj gjithë ato skandale të spitali efektiv ose të spitali di efektivit, edhe ato më ndjerë me atim ato buzët të gomarit, ajo është një ofendim për gjithë punë. Ka që kishit? Ka që kishit. Vazhdoj me të tjerët atëre. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Alo. Ju lutem, flisni. Po, kush jemi? Po ju do të... Kë keni marrë ju? Bashkimin. Po, bashkë po flasim, urdhroni. Bashkim? Po. Po, unë kam ca vretje. Po? Vretje pare është që ne nuk përshikojmë. Alo? Po, dëgjoj pra, flisni. Po, ka hyrë. Jo, mos dëgjoj vetën televizor se do nga të rohesh, fol. Dëgjoj, zëri bashkim. Ule zëri në televizorit, po të duash që të bëjmë i biset normale, e? Dakord. Kam vretje për fushatëm. Po, flisni. Ne po bërthasim mbreti Lakuriq. Po kuptove tani, mbreti Lakuriq, ne themi sa bukur që nga veshë mbreti. Për ata që pretendojnë të nërëheqin, janë hajdut dhe kriminellët. Ne i përshëndesim, i nërgënjen, i besojmë, gjoja janë rinovuar. Përsi, që do bëjmë akoma ne? Do të ikin tërë këta që kanë, në qëmë 30 vjetëm. Ata ikin me votën tonë, apo jo? Po ata. I kanë vjerë, kanë vërë, i kanë bërë tëra dhe tani dhërë në vëhe që prapë. Qartë. Kjo është vretje e parë, vretje e dytë? Vretje e dytë nuk me vese qa betë. Unë jam në të ta, dhe duat disa në afrogonë ne, në vitë. Po? Që gjithë vota sot që provej kaqë. Vendi imë sot, x vend. Kurse ne nuk themi do të djenë. Po? A provojmë, a vivet, a shpërdojmët, se mërë vesh njëri. Po? Ka mundësit da e epi në këtër shifrë, dikur.
Po, sigurisht do t'i themi gazetarëve të ekonomisë që të merren me këtë punë. Tjetër? Faleminderit, kaq isha. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mungjes. Urdroni, ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Flisni. Dhe sa të shpreja një mendim, po ju lutem. Po? Se jam shumë e smur. Po? Jam e diabete dhe me të tjo të lak. Në keni mundësi, kush ka mundësi, me ndimu sa të marrë ato gjilpërat për olli gjaku, se unë vetëm e 18.000 lek, me 6% jetoj. Dhe nuk ka mundësi të marrë i lasët. Se jam shumë keq. Si mund të komunikojnë me ju njërësi që duhet të ju gjendën pranë me këtë? Në numrin e telefonit. Ju lutëm, 068 61 81 315. Po, bravo. Se keni marrë dhe herë tjetër, a ju është përgjigjur njëri herë tjetër kur keni marrë në telefon? Si trëmpoll, si e marrë gjithë të lebrarë. A ju është përgjigjur herë tjetër njëri kur keni dhënë këtë numër telefoni? Nuk e di. Ka komunikuar njëri me ju duke dhënë këtë numër telefoni? Nëse ka komuniku kjo komëshia këtu, se më ndimojnë nga jërë që më japi bukën e gojës. Qartë, pra ju keni lënë dhe herë tjetër numër e telefoni dhe askush nuk ju ka marrë në atë numër? Asë një, bëshkim. Pra numëri 068-61-81-315 prej të solidariteti njërzorë për njërës në vështirësi. Por herë tjetër nuk ka funksionuar, nuk është dëgjuar zëri i solidaritetit me këtë numër. Urdroni. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, më zërën bashkim dëshonë. Po bashkë po flasim, urdroni. Oke, po në kena bo aplikimi për pasaport, u bo i muaj, nuk djenë konfirmimi, si zhjithë dhe problem. Sa është afati zyrtar? Po, afati zyrtar nuk është, po në tash e kam bëmë kjo që është kjo Are Albania, që është kjo postimi që bëmë jenë me telefon. Po. Dhe e kena bo konfirmimi, bona për nënën, oke, u arita jo, erë konfirmimi, mora pasaportën, për babajnë po një muaj që nuk hapët. Ankesë e gjërë nuk e ku bonë. Pra nuk po funksionon kjo linja e Albanisë për pasaportat? Jo, unë e qëjë si me thashë, për nuk vjen konfirmimi. Qartë. Qytetarët presin që të funksionon në mënyrë të normale, të gjitha halka, të urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Si u gvit, ajo gvit mirë. Mirë, urdroni. Unë e desha një falenderim për qeverinë. Po? Për arsye se jemi pronarë gjithë shqiptarë të shimet me këtë rast. Për çfarë keni fjallën? Po, me që të punësohën në ato nga shtetet dhe bëtë qaj e në dojë. Në që do të vinë punëtor nga Afrika, nga vëndet të tjera? Po, edhe ne do të marim për pranar në shqiptar. Pra ishte një falenderim shu me kunje? Ne, se po, s'ka në si. Edhe një kohës ishte edhe parashikohet, si mas qeverish, që do të edhe ujtë të pijim mas Një 24, 2015, nuk e di, do pim edhe uj. Pra, nga që thuet me do të akoma? E, pra, po. Po, vazhdojmë të presim telefonatët e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje, bashkim. Përshëndetje. Po mire këta kur diskutojmë për Tom Doshin, kush është ai. Po si nuk diskutojmë për Fatmir me Dijon Mojqeka, jo durë, e kamët. Po dhe trupin e kalyrë me gjakun e popullit atë në gërdet, bashkë me Sali Berishën. Edhe gjithë popullin gritë, nuk e dumë Fatmir me Dijon e nuk e dumë. Ato si për i natin tonë krekosën atë në televizor, me pak trupësin më të mave. Unë nuk e kuptoj që bënë kësh paku. Kusë janë ato që e ka ndorë këtë punë, nuk ka rritë të ndajtë dotë. Nuk ka rritë populli. Po përësuj se dumë, Fatmir me Dijon.
ai që në fëtyrë të e parakin të është vrasës, ai që në vrasës është vrasë, ai thotë, si për inatin e popullit, thotë, unë dale krenohëm televizor, se të viturë atyre që i ka ndorë këto dokumenta. Pa, maruat besoj. Vazhdojmë të shfrytëzojmë dhe këto pak minutat të tjera që kemi në dispozicion. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. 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 Urdroni, lutem. O, bashkime. Po. Gjo të një që problemi kisha unë. Po. Unë banoj këtu në kominat, lagjën gjash kominat. Po. Edhe... Po se është bërë zje për këto dëme të tërmetit, ma? Nuk është bërëndosht aty të kju, po në Tiranë është bërë gogja, po jo? Absolutisht, për lagjën gjashtë, dërgojnë gazetarë, një qopë se është hedhur 100 lek, kanë rrethu një cërbend aty ke, ku ka qenë teci me Lamarina, edhe absolutisht asë një gje, vete kë komunë thot nuk bim gjeneve. Ku të shkojmë, dhe? E keni fjallën për ato godinat e reja që do të bëhen? Po jo me godinat e vje, unë jam me shpi private. Po. Edhe e kam 24 po për rekonstruksion. Ua nuk të afron njeri ke zyra gjikunin. Pra nuk kam mritur dhe të kjo dhe shpërblimi dhe... Po, jo vetëm kjo unë në bashkinë... Jo, të kjo zonë, në bashkinë, të kjo zonë. Sepse... Asnjë gjë, vetëm kam fillu një shkollë me dhe këtu, edhe shtetin nuk ekziston në kominat. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sill një shqetësimin tuaj dhe të komunitetit tuaj, janë qytetarët që presin që të mrinda atje dhe shpërblimet dhe riparimet e dëmeve të tërmetit. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Duket se po ringjallën vlerët e komunizmit të ditë në fushat. Ku e keni fjallën konkretisht? Duke patur parasysh që me gjithë respektin si kanë qytetarë për atë Elbozën, që është një inxhinier, një intelektual e vjetër, po me patupsin më të madhe dele bën një rivlerësim me komunizmit duke thonë që ka pas shumë të mirë. A ka jetu e o qytetare këtu në Republikën e Shqipërisë? Sa paso e ka pas Shqipëria nga komunizmi? Sa njerëz janë pavarre që janë zhduk? Sa njerëz janë persekutuar? Sa njerëz janë internuar? Me patupsin më të madhe ajo dele, ja kanë dhënë recetën do të lexoj vetëm me ringjall komunizmin dhe mi dhonë vlera, mi dhonë kuraj atyve nostalgjik të vjetër që të botojnë. Është turp, ka familje me gjithë respektin që kam për te, është turp që të shkoj 90 vjetë që në parlament me ato lafi që fleta, aja duhet majtë përgjësi. Ndërsa aja që me kuqe që i tha i tjetëri, aja u akuzu nga një njëri jo pa vlera, një pedagogin nga vlora që i më ka marrë 1 000 000 lek, aja duhet jetë para spaku, duhet jetë para drejtësisë. Ose ta kundërsoj, nuk e kam një gjuni herë që ta kundërsoj e që më kuqa dhe pedagogin nga Vlora. Falimderit bashkim që më gjuat. Pa, vazhdoj me të tjerët. Urdroni. Alo. Urdroni, mirë mëngjes. Po, bashkimin? Po, pa, ju dëgjoj shumë dobet, qartësoni pak zërin të oju, lutëm. Bashkimin du. Po, bashkë po flasim, zotri. Alo. Flisni, zotri. Mirëdita, zëri bashkimi. Mirëdita. Të që më skujtoni se jama socialist, as, komunist, po këta që flasin kështu për komunizmin, ato se kanë lexu Marxin, ato se kanë lexu Marxin dhe i din të gjitha kapitalin e Marxit. Shikos se si është problemi. Problemi është këtu. Neve shqiptari jemi vëllezër. Po? Dëgjoj televizorët tjera. Po, duhet t'i vesh një pull të kuqe, një pull të kuqe, ti mos t'i dëgjosh çfarë sharje, çfarë pyresh në televizor. Nuk e kuptojnë ato se gjithë kjo pasqyrohet poshtë, pasqyrohet te fëmijët tan, pasqyrohet te familjet tona. Pasqyrohet te familjet tona. Qartë. Pastaj. Të presim më ja 25, a është 25, a është? Po vjenë të presin të shikojnë. Spesoj se jemi në start të vitit 1990, me gjithë se kanë ngellur mbrapa sa të duash. Qartë. Komunistaj, fjallë të ndyra, fjallë të ndyra, fjallë të ndyra. Po jore, zë bënë kështu. Po
Ta shikojmë qik me pozitivisht të punë. Jo kështu negativisht. Po, unë ju falenderoj dhe juve që sillni. Po, televizorin tuaj, sepse ju nuk e lejoni fort. Po. Edhe por unë ju falenderoj që ata që janë që flasin qartë, qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu mendimin tuaj. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashim. Urdhroni, lutem, flisni. Ju lutem flisni. Në lidhje me ngjarjen të zyrat e FRD-s. Po. Në lidhje me presidentin tuaj. Flisni. Flisni zotri. Nuk jam as jurist, as prokuror që të përcaktoj ka të drejtë apo s'ka të drejtë. Po çfarë doni të thoni? Si qytetar i këtij vendi. Po. Dua të di. Ku është kultura qytetare? Në qoftë është kjo. Sjellja dhe veprimi i tij. Kultura e qytetarëve të Shqipërisë. Atëherë un kam të drejtë si qytetar të vitur të gjithëve. Profesorëve, doktor, profesorëve që marri nga statusi një rogë nga taksat e mija. Ajo fityre ti ka përfaqësuar edhe juve, edhe deri te shkrimtari i madh Ismail Kadare. Ku do të ndaqoj kjo fytyrë e kjo rrethe të një njeriu nuk mund ta përcaktoj dot dhe një i çmendur nuk mund ta bën atë. Nga kush do marrë shembull ky popull? Sa për dy fjalë kam pra të parafolsin që sa për e nërhojshëm. Sa zonjë që e kritikoj. Do t'i bëje një pyetje, vetëm një pyetje do t'i bëje të thueshë aty, në qoftë se jem aty, ku ka lindur me 24? Po s'pa t'i lindur në Kastolën e Lopës, mund do të pushtyj vetë vetëm. Tunja Sjeta, miru pashin. Miru pashin, bashkë, kemi edhe 2 minuta për një telefonat të fundit. Urdhroni. Urdhroni, lutem. Në përshëndesim, në rrush në 24? Po, jemi drejt për drejt me publiku, më flisni, lutem. Ju përshëndesim, zoti bashkim. Faleminderit, urdhroni. Jeni televizori më i mirë. Çfarë do themi në këtë televizion? Po, desha të ju thom diçka. Po? Ndjoj ato analistat aty, kur dalin dhe analista. Po? Në televizor. Po? A nuk mu të mërë një analist që ka marru matematikën? Dhe të të rëgjoj popullit thjesht. Të thot, zot të dashur njerës. Po? Votat vlien në ka 50.000 lek. Sa një deputet, një kriminel që mund shkret parlament me këto votat vleme, sa lek i duhet në 50.000 lek, se 50.000 lek japit po vikto për një deputet që e shkret aty për një kriminel. Po? Sa lek do një deputet për qëku kriminelli aty e për shemë me 10.000 vota, se 10.000 vota duke se do një bët deputet. Po? Sa lek bëjnë do? A përsisht, e që të popullit imësisht këtë lëj, ashtu se duhet 500 milion lek duhet për një deputet. Pra duhet për logaria. A pra, dhe 500 milion lek që japim këto, kriminelli që shkon atje, nuk e shef më popullit, po ne 3 milion shqiptar jemi. Pra ne të mos e shesin dhe të mos e blejmë botën, apo ja? Unë ju falenderoj dhe juve që sjell një mesazhin që të ruajmë votën dhe të mos e shesim votën për të na përfaqësuar njerëz të denjë në parlament. Dhe këtu përfundojmë bisedat tona, tani ftoj regjin të vazhdojmë informacionet të tjera.